Prej 5 ditësh tashmë, sipërfaqja ujore e Bregdetit të Durrësit është kurrur. Deti është tërhequr me përreth 60 cm si rezultat i fenomenit të zbaticës. Kapiteni i rangut të dytë, Emrush Bejdo, ish hidrograf, sqaron për Euronews Albania se ky është një fenomen i ndërlikuar që shkaktohet prej forcave gravitacionale dhe centrifugale. Kryesisht është hëna dhe dielli. Por hëna, edhe pse është më vogël si mas, përkundrejt diellit, ka mas më të madhe, ka domethënë ndikim më të madh sepse është më afër me tokën. Pra këto dy forca, duke u tërhequr me njëra tjetrën, krijojnë atë që quhet domethënë baticë. Por nëse krijohet batica në krahun kur forcat tërhiqet, domethënë uji tërhiqet drejt hënës, në krahun tjetër kemi po të njëjtin efekt, pasi është forcat centrifugale që krijojnë efektin e kundër në krahun tjetër të tokës. Por a ndikon ky fenomen në punën e përditshme të portit më të madh në vend? Portin e Durrësit nuk ka ndikim, sepse të gjitha anijet që vizitojnë portin e Durrësit kanë të përdorin harta detare. Në harta detare është vendosur ajo që quhet Glow Astronomic Tide, ose batica më e ulët e matshme ndonjëherë në vendin tonë. Prandaj anijet kanë ato masat e sigurisë që në çdo kohë që të vinë port, llogaritjet e tyre janë bërë sikur domethënë do vinë me batic minimale. Falë edhe një investimi që forca detare ka bërë që nga viti 2018, janë vendosur 4 marograf, ose si të thonë matës të nivelit të detit, me sensor vertikal. Ato janë në portet kryesore të vendit, kemi në portin e Durrësit, kemi në Shëngjin, në Vlorë dhe në Saranë. Këto bëjnë matje çdo 10 minuta të lëvizjes, pra lëvizjes vertikale të ujit. Fenomeni në fjalë është më i theksuar në këtë periudhë të vitit, pasi po i afrohemi ekuinoksit pranveror, periudhë kur toka gjatë rrotullimit të saj afrohet më shumë me diellin dhe hënën.